الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falenderojmë shumë të madhin Zotin qofshin fal. Përshëndetje profetin Muhammed alayhis salam mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë të njerëz të mirë, të ndershëm që ndjekin rrugën islame deri në ditën e gjykimit. Vëllezër, motra të nderuara, falenderojmë Zotin që na mundsoi neve të jemi bashkë edhe të përmendim madhin Zot, të falim xhuman, pra të bëjmë një vepër shumë të mirë javore që është xhumaja. Ai që sot nga unë që po flas, edhe ato që janë prezent, nuk të thot që ai që vjen për xhuma gjatë gjithë javës është engjëll, apo nuk ka bërë asnjë gabim. Ne gjithë me ne numru gabimet që kemi bërë gjatë javës janë shumë, se kjo është natyra njerëzore, që njeriu mund bëjë dhe gabim. Kuptohet, Islami real është ai që ne duhet të jemi patjetër përpjek gjatë javës që mos bëjmë gjëra të cilat Allahu më mëdhenshëm nuk është i kënaqur. Por asnjëri prej nesh nuk i shmanget. Nuk po them vetëm këtë javë, por gjithsesi gjatë jetës tonë. Pa bërë përshtypje, jo ne sot, ku në kohën e profetit Muhammed alayhis salam, e Budhedhi ka qenë një shoku vet. Ka thënë, më këshilloi dërgumi i Zotit. Më këshillo. Po ta shikosh, këshilla ka qenë shumë reale, shumë mjetësore. Ka thënë, po e Budhedh, kur e bën një gabim, pasoje atë me një të mirë. Se ajo që bëre gabim dhe pasove me një të mirë, falet. Sikur na ka folë neve sot. Se imagjino, neve me tekstet qarta i kemi që e ka qenë koha më e mirë. Koha më e mirë për të devotshmërinë. Vetë pejgamberi Muhammed alayhis salam ka qenë gjallë midis tyre. Dhe kur vjen puna, feja ngelet reale, ngelet jetësore. Megjithëse ato njerëz jetojshin me profetin Muhammed alayhis salam, prapë po ishin gabime. Tha, më këshilloi dërgumi i Zotit, tha, kur e bën një të keqe, e i dha esete, të bira, bil hasene, kur e bën një gabim, një mëkat, ndiqe atë me një të mirë. Ajo që e bëret mirën do të fshijë atë që ishte keq. Pak më vonë, ne do të shpjegojmë që njerëzit, shumica e njerëzve janë këtu. Një pakic janë në ekstremin e keq, një pakic janë në ekstremin e mirë, apo në pozicionin e mirë, po këto janë pak, pakica. O shumë i devotshëm, o shumë i keq. Kurse shumica e njerëzimit, besoj edhe ne që jemi këtu, jemi ke. Bën një të keqe, bën një të mirë, bën një gabim, bën një gjë që kënaqet i madhi Zot. Herë ndjekim hapat e shejtanit mallkum dhe vesin na dominon. Herë me lejen e të madhit Zot, bëjmë virtyt, bëjmë vepra të mira, pendohemi, kthehemi ke i madhi Zot. Pra, gjithë esenca e atyre që e shpjegojnë islamin, duhet ta bëjnë islamin real. Mos me ardhë këtu tani me bo rolin e profesorit kot, e me bo sikur e ke emrin Ebu Bekër, apo e ke emrin profeti Muhammed alayhis salam, e filloj jep leksione që nuk janë reale, të flasim atë që është e vërtetë. Gjithë se cilin nga ne, gjatë javës e ka fol një fjalë për tjetrin, i ka ikë goja. Këtë thonë i gjohë për tjetër, me cila është më katë. Pra, mos bëjmë të flasim islami real, profeti Muhammed a.s. i thotë e Budhedhit, që ishte një nga sahabët kërësorë, ishte nga kontribusit e mdhejt islami, njëri i devoqë. Shëtu që falemderit madhit Zotë, që kalon mundësi që të falet xhumaja, të majnë ligjëratat, namazet gjatë javës, veprat e mira që përpiqet çdo kush që i del. Mos e bë të vështirë vëlla, edhe motër të begatoft i madhi Zot fen, sepse fjala mirë që i ke thon babait, ai që është i rinë në xhami, që i ke thon një fjalë mirë, normale, pozitive babait dhe nënës, i vlerësu shumë ke i madhi Zot, mos e në vlerëso. Veprat e mira janë aty.
I knajsi që i ke dhënë bashortës tënde, ose bashortja bashortit, ke po i gjotë të mrekullueshme ke Zoti gjithësisë. Ky është Islami, nuk ka, s'ka që të zbresesh nga marsi që të quash musliman i mirë, apo musliman i mirë. Jo, ky është musliman. I përgëndelje që i ke por fëmis gjatë javës, ka pa i madhi Zot me mirësitë e vetë, ose s'po duhet që gjithë secilës për këtyre t'i jap teksin për katës, se nuk jam, nuk është kjo tema. Një busjeshe që i ke dhënë një shokut, apo i shoqes vetë, ka thonë busjeshe është sadaka. Kryqe, Islami është jetë, në çdo vepër e pëlqyeshme dhe e mirë, Zoti ta ka beku. Ky është Islami real, Islami i mbështetur mbi Kur'anin famlar e mbi traditën e bukur profetike. Xhuman që kaloi folën për disa ajete lutje të profetit Ibrahim alayhiselam. Nga më esenciale, Allah. Për shembull, si jam me besimin mirë apo keq? Direkte futemi në praktikë. Nëse nga xhumaja që kaloi, ku kemi qenë në Berg Xhamis, kemi dhënë i madhi Zot. Na jep xhenetin, na ruaj nga zjarri i xhenemit. Ne kemi bëu dua. Tani, nëse do të dish që je hutu këtë javë, po ja, se Islami është ekuacion, Kurani është zbërthim. Profeti Ibrahim a.s. lutej shpesh dhe thoshte, u e gjalni min uërëth e til gjennetin naj. Zot më bën një nga trashëgimtarët dhe banorët e gjennetit begat. Nëse nga xhumaja që ka kalu dhe deri sot, nuk je lutur asnjëherë, Zot më jep gjennetin dhe mruaj nga zjarri i xhenemit, dobet ke qenë me iman. Po jo vetëm dobet me besim, po dhe dobet me kuptim. Islam. Po jo vetëm dobet me kuptim, po edhe larg këtij Kurani famlart. Dhe ky ajet nuk është kot. Ky ajet që tregon si është lut Ibrahimi alayhiselam, është ideja që të lutemi ne. Pra nuk duhet të kaloj një javë, është katastrofë në kuptimin Islam. Kaloi një javë dhe ti mos i lut asnjëherë i madhi Zot të qofsha fal. Ma bën rriz xhenetin. Mruaj nga zjarri i xhenemit. A se Islami këtë ka që nuk të gënjen. Është i drejtë për drejtë, është ekuacion, është jetë. Qofse nga java që kaloi që jemi lut ne dhe deri në këtë javë si lut, mos e bën më të gabim deri xuman që vjen. Profeti lutej shpesh dhe thoshte Allahumma inni as'aluka ridaka wal jannah. A'udhu bika min sakhatika wan nar. Zot, kërkoj mbrojtje të ty, apo të kërkoj ty të jesh i kënaqur me mua dhe të madhurosh xhenetin. Dhe kërkoj mbrojtje të këtij që të hidhrohesh me mua dhe nga zjarri i xhenemit. Gjithmonë lutemi. Për të paktën, sa të kemi ne mundësi, jo vetëm kjo lutje të jetë për ditë xhumase, është shumë e shtrenjtë. Është gjinaf i madh. Që neve mos i lutemi Zotit për gjë më të madhe që është xheneti. Tjetër. Waghfir. Profeti Ibrahim a.s. ka thënë, waghfir li ebi, tha Zot, fale babain tim. Babai vetë ka qenë në devijancë, për ishte gjallë akoma. A jeti jep shenjë, që kur ka thënë, fale babain tim, imagino, sa herë ka thënë, Zot më falë mua. Profeti Muhammed a.s. thot, pasha Allah e mëllnushëm, që shpirti i më shëndorë në ti, dhe zë motrë të ndëruar, ju begatoft i madhi Zot, ja, si që jemi të unet me dasha i ta merë shpirt. I madhi Zot, je për urdër e pushon zemë, je për urdër e ikën shpirt. E profeti duke e ditë më mirë se të gjithë mjeshtrimi, dhe thosht e pasha atë që shpirti që im është në dorë në ti. Neve, nuk ja bëjmë Zotit falinderimin që na je pjetë gjithë do ditë, dhe nuk i themi falinderit që sot në legjallës në e morë shpirt. Pra, Zot fale babain, do të thotë që Zot më falë dhe mua. Profeti Muhammed a.s. dhe shte pasha atë që shpirti im është në dorën e ti. Pra unë jam i dorëzum, a i nga ka në dorë gjithë ka. Edhe mua dhe shdo gjonë këte univers. Thotë pasha Zotin që shpirti im është në dorën e ti, kërkoj falje, shdo ditë Zotit 70 dheri 100 her. 70 dheri 100 her. Ka pas raste shume më shumë se sa kaqë. Ka bëj biset me shokët e ti dhe ja kanë numru duke kërku falje, me një biset ka kërku falje i qinë herë, se doan, a i ka jetu në dimension tjetër, si shpo bisedoj unë, edhe ndalon dhe, thot, zëm falë, edhe vazhdo të bisetën, ndalon dhe, i madhi zëm më falë, se ke prajtë përjetime dhe pejgamberit më të madhë,
Dhe ja kam numru me një bisedë për konte fale 100 herë sundusit mal suprem gjithësis. Pastaj, në basi lutesh për vete, lutu për prindin. Ibrahimi e qante halin e malë që baba i ti s'po udhëzoi, s'po shkonte në rrugën e drejtë. Bonte se bebet, është e fale, udhëzoje i madhi Zotë. Kush nga ne që si ka prindrit aty ku duhet me islamin, lutet që ato të udhëzojnë, kush i ka brënda në islam, lutet që Zotit i falë. Akoma më shumë kanë nevojë prindrit tanë, kur hiken nga i madhi Zotë, lutna më shumë për to që ti shkoj. Ti shkoj lutja, ti shkoj sevapi, ti shkoj sadakaja që bëhet për shpirtin atyre, ti shkoj haxhi që bëhet njët për ato. Veprat mira që janë të kufizuar, apo që shkojnë. Jo çdo gjë, s'mund falësh për shembull për babain që të këndrujet. S'mund falësh namazet thua se kam për babën. Nuk bën kjo, po sadaka ja bën. Ta japësh ke i varfrit thua se njëtin e kam ti shkoj shpirtit prindit tim, apo për një person që ti mendon. Kështu që Ibrahim alayhiselam lutej shumë për vetë që ta falte Zoti. E njëjti ekuacion është. Për shembull, nga xhumaja që kaloi deri te xhuma, qofse s'ke thon Zot më fal shumë herë, s'ke bër detyrat që i takojnë një muslimani dhe musliman. Qofse ju kujtohet kur e nisëm, tham asnjë nga ne nuk është shkëput nga rënja në mëkat, po asnjëri nga ne në të njëjtën kohë nuk duhet shkëputet nga kërkimi faljes për mëkatet që i bëj. Oma e kena mbajt një xhuma para na i muaj afërsisht. Oma kan Allahu liu'adhibahum wa anta fihim wa ma kan Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Sa s'do i dënoj njerëzit, o Muhammed, sa ti është timi di styre, e s'do i dënoj asnjëherë njerëzimin deri sa më kërkojnë falje. Zotin a ka kriju vetë që mund bim gabim, knaqet i madhi i Zot kur ne i themi fal për gabimet që bëjmë. Ka premtu me Kur'anin famlar që i popull, apo një individ që kërkon falje, nuk e dënon i madhi Zotate. Jo sot, kjo këshu ka qenë, se Zotin nuk më ndryshon. Nuhu alayhis salam para mijëra vjetësh do ishte fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. I thoshte popullit vet kërkoni falje Zotit se ju fal e ju jep begati pafund. Ja u zbret shiun nga qielli me bollëk, ju jep juve pasuri, ju jep fëmijë, kopshte e burime. Pra njeriu kërkon falje, i falen mëkatet, por i hapen fatet e jetës, rrisjet e jetës. Nëse i person e shef që si është hap jeta, nuk ka kërku falje shumë. Ibrahimi a.s. shumë bëndër. Në këtë rast, Zoti ka specifiku për babën e vetë, sepse e kishte kundërshtar të madhë. A jeti viju së thotë, wala të khzini jo me ju ba'athun. Tha, Zot, mos me turpëro, mos me dëshpëro ditën kur të dalë për para teje ditën e gjykimit. Si thamë, duke të zhuman që kaloi, thamë, profetit Ibrahim a.s. Asi është këthim lutja mbrapsh. Dhe ka thonë, Zot, mos më turpëro, mos më dëshpëro në ditën që do të dalë për para te, ditë e gjykimit. Edhe i madhi, Zot, ja ka pranu. Dhe Ibrahimi a.s. si gjithë ne, do të dalë për para sëmëgjusi suprem. Ishe nga mëndje. Mos të mëndje. Ka kaluaj. Sot bota njef kushtetar. Ja? Ishe, mos të bëni vogël. Nuk mund dhe dot Donald Trump. Putin, ti e në partë e tokës e të universit, mos u bëjnë qesharak. Se këshu i bjenë, po që Zotin këto drejtojnë tokën, me që së është zgullua si krijes tjetër, këto drejtojnë dhe universit, jam më të mletë. Mos u bëjnë qesharak. Mos e bëjnë këte gabim. Apo në i mret diku. Mos e fut vetën këte gjinaf të madhë. Po kjo së mëgjo si madhë suprem që i krijoj universin, Trumpin, Putinin, ato që kanë qenë me pushtet para dhe këto që do vinë mrapa bashkë me ne, e ka vendosë më tashmë në pushtetin madhështin absolute që ka, fuqin e madhe dhe të regoj edhe më shumë, kur t'japi urdrin e madhë për njerëzimin të dalin gjithë dvegjel për para ti që është i madhë. E ka të regu në përmjet kryimit universit, edhe përsaktimeve dhe ekuilibrimeve të miliarda kryesave që janë tokë në këtë botë, do e ndaj i ditë edhe do kuptohet shumë e më shumë qartë, do t'a shikoj njerëzimi qartë, kur ai i ringjallë të vegjël gjithë krijesat e tij dhe në veçanti njerëzit për të tregu madhështinë e vet, po edhe për gjë shumë të nevojshme për të vënë drejtsinë absolute midis krijesave. E Ibrahimi alayhis salam do dalë si të gjithë ne. Elhamdulillah, e presin me nderime të mëdha. Engjëjt
i madhi Zot. Profeti Muhammed alayhis salam ka thënë njeriu i parë që nderohet, që vishet, që zbukurohet është Ibrahim alayhis salam. Por ka një preokupim. Baba vet se shef kërkon. Speshon fare se ka vdekë jo besimdar. Ku është? Më i vogël se kur. Se vlerësoi fëmijën e vet kaq devotshëm dhe kaq mirë. Dhe vdiq si jo besimdar. Mbas së ditës gjykimit është në har kohor gjatë. Takohen në mahsher ditë gjykimit. Ibrahimi alayhis salam edhe babai. Babai vet Azer përmendën Kur'an i friksuar, i tmerruar, i zvogluar nga frika tashmë se do merret në gjykim. Dhe mendon i shkon shpresa ke djali. Vet pa besim i mashtruar të bot, djali kolloz i madh nga më të afërmit me Allahun e mallnush. Edhe e kërkon dhe e takon. Sa e shikon Ibrahimi, të tregon profeti në hadith sakt. Tha sa e shikon Ibrahimi alayhis salam ka qenë shumë i butë, njeriu ashtu vazhdon njeriu, si ka qenë këtë botë ashtu do vazhdoj. Tha baba pse s'më dëgjove? Baba pse s'më dëgjove në dynja? Shikoje. Shikoje belanë sot. Sa herë të lajmërova për këtë? Sa herë të thash kujdes se nuk luhet me të madhin Zoti qofshin fal. Kujdesen këtë ditë, Zoti s'ka kriju gjithë univers kot, nuk i kalon njerëzit lirë, edhe Zoti marrë asjerë në logari, i ka fut në universitetin e provimit madhë për t'i dhënë notën në botën tjetër, sa herë ta kisha shpjegu, herë në aspektin e librit shenjë që më zbriti, herë në aspektin logik, herë në aspektin kuptimor, herë në aspektin vizionar, se s'me të gjove, ba, ta një Azeri ishte imbaru, kishte kuptu gjithë s'ka, tha, ja birë, sot në ke, qëfar më thut tjetë të gjoj? I dërzum totalisht. Dhe Ibrahimi a.s. e din që këte lutje që po thejë, wala të khzini jo me ju bëthun, mos më tërpro dhe më dëshpro ditën që do të dalim para te, ka thënë, i madhi Zot, ma ke pranu këte lutje, po. Tha me babën që farë do pojët. Drejt. Tha i madhi Zot, babaj. Se tani ishe i dërzum. Por Ibrahimi ka qenë shumë i butë si njëri. Edhe pati dhe më shuri. Tha, i madhi Zot babaj, sun gjusi supremi cili të ka i kriteret nuk ndryshon, qovë dhe babaj i Ibrahimit a.s. qovë dhe gjaja që e ka mbrojt Muhammedin a.s. qovë dhe bashkëshortja e Nuhut që e trasoj apo e Lutit a.s. qovë djali i Nuhut që përmëndet, i cili shkoj me ju besimtarët edhe nuk shkoj me babën e vetë që e kështë profet. Tha, së më gjusë i madhë suprem, inni harëm të gjennet alel kafirin. Tha, Ibrahim, tu më s'ka. Gjennetin, së mundet, është kriter. Që po se plosove. Tha, në gjennet, jo besimtari. E kur të sënë ma? Kurse Kurani e ka përmën dhe ka thonë, hynë gjennet, a i që zbeson, si shynë të veja në brim në gjithëpërës. Se pa mundshme. Inni harëm të gjennet. Tha e kam dalu Ibrahim, marë, e ke këshilu, i është shpiku islami, ja ke sjeru, se ka pranu, ka bo fajin e madhë. Në gjenet sën. Dhe Ibrahim, ali se lab, ka thonë, ah, jau me la jenë fe umalu, ala benu. Ka thonë, këtë ditë, drejt, kurani, mas këpia jeti, këtë ditë, zvlem pasuria smia. Illa men atë Allah e bi kalbin selim, përveç një ati që zemrën e ka të pastër me Zotin. Dhe më thënë, ishte fëmija më i afërmi me profetin Muhammed me Zotin, zvleti. Baba Ibrahimit a.s. ka pas lek, zvlen. Jo, me la jenë fe umar, o la benum. Ditë gjykimi zvlen, thot asë pasuria s'mija. Fëmija më i miri ke Zotin me profetin Muhammed, zvleti. Pasuria, sa të dush, nuk të bon gjë, nuk të kompenson gjë. Ska rrëshvet në ditë. Illa men, etë Allah bë kalbin selim. Tani dalim ke esencialiteti asaj që dumë të thejmë. Kjo është më e rëndësishme. Të të mënojë, gjitha e rëndësishme, po kjo, unë e kam me mëra, kam pas një material duke e lexuar këto ditë. Atë që e thamë fillim do të flasim. Ka tre lloj zemrash.
Kalbun selim, zemër e pastër, do thot zemër pa urejti. Zemër pa cmirë. Zemër pa zili. Zemër pa mlef. Zemër pa mohim, zotit. Kalbun selim, zemër e pastër, do thot zemër që donë zotin shumë. Zemër që donë njerëzimin shumë. Zemër që së pranon të bosh keqë. Zemër që të bon të turprosh. Nuk bon do buda lëqe se të turprosh. Zemërët e njerëzve, zemërët ajo është një, po shpirti dhe zemërët dahet në tre loje. Thamë fillim. Loj i parë, ekstremi më i keqë. Loj tjetër është në anën tjetër e mirë. Kurse zemërët e shumicave njerëzve janë zemërët mes, tu e shumica njerëzimi, tu jemi dhe ne. Këto janë, këto të ekstremit keq janë mohusit e Zotit kriminel, se ka mohus Zotit që është njëri normal, ka e rëpë që bo Zotit është me kulturë, kuptojemi. Këto janë mohusit kriminel dhe hipokritët. Hipokritët kush janë? Thuti mo është musliman, a i ka hynë islam, bonë si musliman, për ka hynë me i bo domë islamit. Këto dënohen më shumë se sa ju besimtarë të kriminel. Të janë ekstremi më i keqë, zemra këtyre, ersira e natës është dritë për para në zirje se kanë zemrat e këtyre. Tjetra janë zemrat e pejgamberve, zemrat cilat janë shumë pastra. Kanë aq dritë dhe aq nur, dëgjoje te vëlla, motër e nderuar. Zemrat e këtyre njerëzve kanë aq dritë, aq nur, sa çdo vesë që afrohet, çdo epshi keq që afrohet, çdo shejtan i mallkum që afrohet, çdo gjin që do të bëj dom, çdo gjë e kësaj bote, ajo e djeg në qast. S'ka shanse, nuk afrohet, nuk hyn dot. Është errësirë e cila nuk mund të bëjë errësirën të drejtë. Zemra e njerëzve të mëdhej që në fakt, se si çan do, ta bëjmë pak më praktik. Zemrën që e ka kriju i madhi Zot, shpirti njerëzor, e ka instaluar në të mirën dhe të keqen. Wa nefsi wa ma sawwaha. Kurani thot, pasha shpirtin dhe atë që e krijoi Zoti. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Instaloi thot ke njeriu të mirën dhe të keqen. Prandaj shumica e njerëzve janë. Tani mund ta shohësh xhuma mas i orë bëj gjuna. Zemra normal, ndryshon. Sot thu u bë pejgamberi Muhammed alayhis salam, nesër thuj iblis, shejtan. Erë kështu, sepse janë instalu të dyja ke njëriu. Që ndodhën? Kush i jep prioritet kësaj të keqe që i është instalu, si sprovë. Dhe hecën shumë dhe shlon vetën në të keqe, bëhet si shtamë ekstremi i keqë. Totalisht dhe i nxjerrë zemra, a i sëshmo njëri, a i kur vdes, është a i që pa profetit xhenazen, dhe ishte njëri shumë i keqë. Tha shpëtun për i këti. Vdes a i është fest, sa i vetëm keqë po. Ana tjetër, është njëri u mirë që ku profeti pa një gjenazë tjetër, tha shpëtoj kë. Mashallah, fjallë këtë gjenneti, njëri i mirë. Pra edhe këtë që u bo shumë i mirë, dhe këtë që u bo shumë i keqë, janë gjithë si ne. Zemër dhe shpirt janë instalu e mirë dhe e keqë, si që dhote kur ani famlatë. Por këtë i mirë punoj shumë, me punoj shumë, me punoj shumë, dhe në fund doli Messi apo Ronaldo. Pse si ecin çdo fush, si ecën tjetri, duke ne gjithë ditën në gjumë? Jo, punon shumë dhe bëhet brillant në atë fushë që është përkushtuar. Njerëzit e besimit mëdhej, profetët e pejgamberët e mëdhej, njerëzit shumë të devotshëm punojnë shumë dhe çfarë bën? E minimizuan dhe e ulën totalisht keqen dhe e ngretën shumë të mirën dhe u bën ato që u bën. Kalbun selim, zemër shumë të pastër. Shumë sinqer, nuk afrohet dot vesë, i vjet turp, nuk ka shanse që të vijë një e keqe dhe ai ta pranoj. Ajo digjet sa hyn në zemër. Është mbaruar. Kurse ky që u bë shumë i keq e la veten, kjo e keqja ju ndeset. Dhe filloi ta djegi derisa ai u bë shumë i keq. Por tani të flasim drejt. Shumica e njerëzimit nuk shkojnë dot as në maksimalen e pozitives, as në maksimalen e negatives, shumica e njerëzimit jemi ne që jemi. Që këtu në gjuma flasim si kur arritëm u bom Gjebrail e Mini, dhe gjatë javës bëjmë gabim.
se zemra i ka të dyja brenda, dhe të mirën dhe të keqen. Qa të thamë kur fillum ligjeratën, o e budherë, o profeti tha e budherë, më këshilo, tha kur e bon një të keqe, ndiqe me i të mirat, pasë këtu pra e mirat dhe e keqe janë esencialitet e shumicës njërzimit. Kurse Ibrahimi a.s. që tha, parja, euro, dolari, ari, argjendi, së bëjnë dobinën. Jo, me lajën vë u malu, ka përdor, në fillim ka dhonë pasurin, se shumica njerëzve që mendojnë, kur rejnë shumica njerëzve, po të kesh lek, leku t'jep disa privilegjën të botë, i mbyllë gjërat më shpejt, të bëjnë njerëzit respekt, i pjesë kthehen në servil, i pjesë thojnë s'ka tjetër si ty, dersa ke lekët, mos mi pas lekët, nese thojnë s'ka njëri më të kesh si ty, e me radhë disa gjëra që ti jep leku dhe ti mendove sa arritën qëllë, s'ke arritë se mund të t'japi disa privilegje në këtë botë, në botën tjetër jetë zero, sa tje s'ka numër logarie. S'ka numër logarie, ti du kam pasi miliard në dynja, ko e ke s'ka bank, s'ke mo, jetë zero. Atërë zvle ka pasuria. Djali ishte Ibrahimi a.s. zvleti për babë në vetë kër ishte jo besimtar, kush në beti, zemra e pasër dhe e sinqertë dhe vepra dhe mira që i bon muslimani dhe muslimani. Illa men atë Allahë bi kalbi sëllik. Vetëm kush i para qitët zotit, se zotit shëf zemra. Si tham, në gjumaj që galoj, tham që një njëri shpërndan dje, një njëri tjetër nuk ka dje. Ska dituri. Se ka pas gjëra tjera njëtë. Thot, kisha pas dituri, pasha zotit. Kisha pas dituri, dhe shpërndaja si filani. E mërë shpërblimin i soj si aj. Njëri është pasanik, shpërndan për mirë dhe njërzimit, një tjetër ska. A i ndoshta mujnë e kalon me vërshirësi. Por, kër e shikon një njëri të mirë që shpërndan pasuri për të mirë në njërzimi, i thot, për zotin, a i madin mu, të kisha qenë dhe unë i pasur është dhe shpërndan. Thot, profeti, a.s. e merë shpërndimin i soj si a i që po e shpërndan. A shdo njëri, si ma zemrë, sa shu do që kohët. Êshtë një person tjetër që ka dituri e përdor për zulumet mlaja. Një tjetër thot, ah, të kisha qenë dhe unë. Kisha pas dhe unë si a i disa favore nga dituria, se kam kapi posë dhe një dhe përboj namin, edhe unë të kësha posë si a i. Mos u lodhi ke marrë gjinafet i 100% si a i. Shef njërin që ka paret madhe. Me jahte, me femra, me verë, 1000 vjeçare, sa i pin këto. Nuk e pirë drogërë ndryshme. Edhe këj shkreti që s'ka, dhe të abë, të kësha pas dhe unë si a i, isoj të bëjshë. Isoj merë gjinafet. Se ashtu e ke zemrë, zotit do gjykojnë bas zemrës që ke. Edhe shpërblimi dhe dënimi do visi mas njëtit zemrës, shpirtit që ke. Sa më i pasër, sa më i mirë. Ska nevoj ta kesh gjithë botën për ti të regu zotit që unë jam ky. E rëndësishme o a i ta shef zemrën, e ke si pasqyre, e patet njëru bekove, e patet keqës të vlenë asikë. Illa men atë Allahë për kalbin selim. Ta vetëm a i shpëton që e ka zemrën e sinqertë edhe e ka zemrën e pasër.